Dervish Gojuli ka qenë një për këngëtarëve më të njohur të asaj kohë të vet. A jo vetëm që ka qenë këngëtar, rapsod, po edhe i ka kriju vetë këngët. Këngët më interesantë të Trazëmbetës, ta me Delis, në Këbrisht, këta i ka ja kriju. Edhe në atë kohë, e ka kënu në Bërarsma, e thanë, shkone lajmëruan atje në polici, se Dervish i pek nën këngën Trazëmbetës. E të rase atje në Qalliku, dhe Dervish të a pek në të këngën Trazëmbetës, dhe të po, valla, dhe zotë një pek në e pse. Pse tha, a tu të një opinjës vëtë dheku na? A ju dhe tha, pa ju konë, tha, kondër Serbisë, o konë, kondër Anek, ne, tha, i qysh pek nën, e a, tha, qysh pek nën, tha, duhet, tha, nuk më tha më ta knuhë, tha, vish ty këtu vetën. Tha, të bëj këtë gjanë ardë, aty t'ja oknojmë një herë, unë sësë më i marë të një qinë herë të në stacion politisë me oknuhë. Po, tha, vish, tha, më duhet më shku me mon qitelin të shpia. Ha, shko, tha, mërë A i shkoj Dervishi këtu bënë ka, a i kogja ma kërmolli, kogja lartë pe skeneroj aty. Shkoj tha, shkoj e mujtë të rinu këtë dhe, e kështë qitë të tërkonga i Dervishi, e kështë në rrë tekstin. Tha, ha, Dervish, a i erë dhe po, tha, a pa në kënë, tha, po, tha, pek në e qështë, tha, janë njësje, tha, ke qitë dhe zë, tha, o, a zemë beta, tha, se mga lica, tha, ta po shërë e këtë drenica, o, a zemë po dalë, tha, a bon e të ljubë në dërshalë. Tha, qështu pek nana, tha, po qështu. E, tha, pe shpije, tha, kur mos jashkoq. Kënë rëgjët më unë.